Të nderuar teleshikues, mirë mbrëma dhe mirë se vini në emisionin Zonë e Debatit, i cili çdo të premte të realizohet drejt për së drejti nga studiot e TV Klubit. Ne, si çdo të premte, pra kemi mysafir të lëmive të ndryshme, por edhe sonde kemi një mysafir i cili është një osim i rrethanave politike në Republikën e Maqedonisë, ka vite të tëra që është në diplomacin e shtetit, kushtimisht të themi. Pra bëhet fjalë për zotrim Mahin Nesimin, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirë se gjeta. Zotrim Mahin Nesimit, të nderuar teleshikues, ka qenë ish ambasador i Republikës Maqedonisë në Republikën e Kroacisë, sekretari i përgjithshëm i Partisë për Prosperitet Demokratike, cila në atë kohë ishte edhe pjesë e pushtetit në Republikën e Maqedonisë, njëkohësisht ka qenë edhe nën kryetari i Komitetit të Helsingut në periudhën 2003-2007, më thënë Komiteti i Helsingut është organizatë për e cila merret me mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njerëzit, besoj se shumica e teleshikuesve kanë të njohur. Pra sonde, mysafir e kemi pra zotin Mahin Nesimi. Zotin Mahin, me çfarë merreni momentalisht? Mirëmbrëma të gjithë teleshikuesve të televizionit tuaj. Faleminderit për ftesën. Më falni që në fillim të bëj një përmirësim të vogël. Nën kryetari i Komitetit të Helsinkut nuk kam qenë në ato vite, por shumë më parë, diku nga viti 95, 96, 97, në atë kohë, jo në këtë që e thatë ju. Për ndryshe, aktualisht pas këthimit nga Republika e Kroacisë, jam qasë shkrimeve, një kohë në për gazeta, me komente, me analizat të ndryshme politike, por mësë shumëti, jëmë preokupuar me shkrimin e, ashtu të them tashi, të librave për problematikat të ndryshme të politikës këtu në Republikën e Maqedonisë dhe më gjërë, por fokusi interesimit tim zakonisht ka qenë dhe është historia politike. Kështu që brenda këtyre viteve këm botuar tre libra. Një libër ka qenë Dhunimi i Vullnetit, këm bëhë një pasqyrim të ngjarjeve që ndodhen në vitin 2008 në zgjedhjet e jashtëzakonshme parlamentare në Maqedoninë. Mandej tash di vjetë në bëna një përmledhje, një libër e cila më tepër është një dokument se sa ndonjë libër me ndonjë karakteristikë të veçantë përmbajtësore. Ajo nuk ka kush e di çfarë përmbajtje. Ajo është vetëm një pasqyrim i përfaqësuesve dhe libri ashtu titullohet Përfaqësues shqiptar në pushtetin e Maqedonisë nga viti 1945 deri në 2010. Në formë statistikore. Po 65 vjetë të gjithë përfaqësuesit shqiptar që kanë qenë në pushtetin ligjdhënës dhe pushtetin ekzekutiv. Ati janë të përmendur vetëm deputetët, ministrat dhe zëvendës ministrat shqiptar që në atë periudhë kanë qenë në pushtet. Nga ana tjetër, më në fund para një viti, edhe botova një monografi për Dr. Nexhat Agollin, një monografi e cila është botuar për herë të parë, sepse për Nexhat Agollin nuk ka pas derim tani të botuar fare asnjë material dhe jam i kënaqur që e kam bë atë libër edhe për shkak të figurës së tij që ka qenë, edhe për shkak të asaj çka ka ndodhur gjithë me atë. Vetëm me një fjali dua të them, doktor Nexhat Agolli ka qenë doktor i shkencave juridike në atë kohë i doktoruar në Romë dhe zëvendës kryeministër i Republikës së Maqedonisë në përbërjen e parë dhe në 28-ën është arestuar, në 29-ën është likuidua pa gjykim, pa asgjë. Atë libër mendoj se
ja kem kemi borxh ne që të pastirohet figura e ati dhe kështu në aktualisht pas kësaj, pra në këto ditë jam duke përgatitur një përmbledhje një tip fjalori shpjegus të terminologjisë së zgjedhjeve. Pra, jam duke i analizua dhe të pastjeroj çdo gjë që është e lidhur me zgjedhje dhe me terminologjinë e zgjedhjeve. Aty nuk do të ketë asgjë tjetër përveç materjes lidhur me zgjedhje. Na do të thonë ju vazhdoni të shkruani. Po mendoj kjo do të jetë gati, ma merr mendja varësisht me çfarë dinamike do të punoj, ma merr mendja se kjo për një 3 muaj duhet të jetë gati. Ju edhe fillimet e keni pasur, do të thonë, të lidhura rreth shkrimeve. Fillimisht keni qenë gazetar në flakën e Vllazërimit, pa. Dikushme, pastaj në radio televizionin e Maqedonisë, pastaj ku Mandej në revistën Lobi, së fundi këm tjenë në revistën Lobi, pra mbas radio televizionit në revistën Lobi. Edhe pastaj fillon aktiviteti politik në PPD, pastaj në diplomaci e kështu me radhë. Mirë, unë do t'i ftoj edhe teleshikuesit që mund të t'ju parashojnë pyetje, pra teleshikues nderuar edhe ju mysafirit të thonë që mund t'i parashoni pyetje. Pyetjet si zakonisht i bërin në rrjetin social të Facebookut në TV Globe. Zoti Nesimi, si e vlerësoni situatën aktuale politike në Republikën e Maqedonisë, duke pasur parasysh se jemi shumë afër samitit Bashkimit Evropian? Marrë në përgjithësi nuk është se unë po e them këta, por është e qartë se shef çdo qytetari i Republikës së Maqedonisë se shumë çështje nuk shkojnë si që duhet. Maqedonia gjendet në krizë të madhe, edhe ekonomike, edhe politike. Tani është vështirë të tërhiqet një paralele në përmjet asaj se a është më tepër në krizë ekonomike apo në krizë politike, por merre si ta marrësh është në telashe të mëdhaja. Kjo, për fat të keq, vjen si pasojë e një qasje të pushtetit aktual, të qeverisë aktuale, një politike e cila çon nga izolimi, jo nga integrimi, për arsye të ndryshme veprohet në drejtime jo të eurointegrimeve, jo të bashkëpunimit me Bashkimin Evropian dhe me të gjitha strukturat e saj, me arsyetim të vetëm se ne jemi të rrethuar nga shtetet të cilët nuk ja donë të mirën Maqedonisë dhe se Maqedoninë dëshirojnë ta shohën jashtë eurointegrimeve me pretekst të vetëm dhe me arsyetim se Greqia është ajo e cila i blokon eurointegrimet e Maqedonisë. Por në fakt, gjithë këto vitet e kaluara, vetë pushteti nuk jep sinjale se është interesuar për eurointegrim. Pas një jave pritet, ose pas një jave do të mbahet samiti i Bashkimit Evropian, ku do të përcaktohen cilët vende do të marrin ftesë për të inkuadruar ose për të filluar bisedimet për inkuadrim në Bashkimin Evropian. Mendoni se Maqedonia do të marrë ftesë për të filluar bisedimet dhe kush nga vendet ballkanike mendoni se mund të marrë ftesë sa herë për të filluar bisedimet për inkuadrim në Bashkimin Evropian? Më shifni tani... E bëj këtë pyetje, më falni pasi që ju jeni njohësi mirë rrethanave diplomatike, një diplomati, dikushëm. Ajo që spaku derim tani dihet, nëse nuk ndodhë mbrenda këtyre sa ka edhe 4 ditë, kanë betë mbrenda 4 ditëve, nëse nuk ndodhë diçka, po të themi e papritur, ajo që pritet gjithsesi të ndodhë, me 90% siguri është se më në fund Shqipërisë do t'i jepet statusi i vendit kandidat, që është një përparim respektivisht që është një lajm jashtëzakonisht i mirë, sepse pas gjithë
këtyre viteve dhe përpjekjeve të Shqipërisë për ta marrë statusin e vendit kandidat, më në fund edhe ajo do të ndodhë, vetëm çudia mund të ndodhë që të mos i jepet statusi i vendit kandidat. Pra, kjo është një lajm jashtëzakonisht i mirë dhe i madh, jo vetëm për Shqipërinë, po edhe për shqiptarët jashtë Shqipërisë, po edhe për Ballkanin në përgjithësi. Nga ana tjetër, ajo që po kështu me 90% pritet të ndodhë, është se Maqedonia përsëri nuk do t'i caktohet datë për fillimin e bisedimeve. Dhe kjo është për të ardhur keqë, për shkak se po tani mbushen plot 8 vjet nga viti 2005, kur Maqedonia e ka marrë statusin e vendit kandidat. Asnjë shtet në Bashkimin Evropian, me përjashtim të Turqisë, nuk ka pritë kaq gjatë që të filloj bisedimet me Bashkimin Evropian. Kjo, si pas meje, ka të bëj jo, madje, edhe pse pengesa kryesore, është mos zgjedhja e problemit të emrit me Greqinë, por nga ana tjetër në Maqedoni varehet kjo që e thamë më parë, se ka ngecjet në zhvillimin e proceseve demokratike dhe mendoj nuk e di njerëzit sa kanë njohuri për atë, por ne si vjet kanë filluar t'i bëhen vërejtje Maqedonisë, sepse ka ngecje edhe në plotësimin e kriteriumeve të Kopenhagës, të cilët janë bazamenti, si tem, Chelsea i nevojshëm për të hap rrugën drejt Bashkimit Evropian. Para 2005, në vitin 2005, kur jashtë saktu Maqedonisë statusi i vendit kandidatë, nuk janë bë vërejtjet e kësaj natyre. Jo se atëherë kanë qenë kriteriumet e Kopenhagës më në nivel më të lartë, jo se kanë qenë, por ka ashtë pa se ekziston gatishmëria, punohet, etjerë, në drejtim të përparimit të atyre kriteriumeve. Fatkeqësisht, këthimi mbrapa, që tani prap të na përmenden kriteriumet e Kopenhagës, drejt për së drejti, fletë për ngecje të procesit të demokracisë. Ati në radhë parë janë bjen liria e shprejhjes, gjikatat dhe zgjedhjet e lira, demokracia në përgjithësi. Ato janë në kushtet bazike. Dhe tani, kur në kthehen në përsëri, jose në vihet dhe një kusht, por ato përmenden se ka ngecje edhe në plotësimin e kriteriumeve të Kopenhagës. Në kontekst të kësaj, para një javë, Ministri i Punëve të Jashtme të Greqisë përmendi se Republika e Maqedonisë për të integruar në Bashkimin Evropian nuk e ka pengesë vetëm emrin, po e ka edhe mungesën e demokracisë së brendshme dhe marrëdhëniet ndëretnike në vetë shtetin e Republikës së Maqedonisë. Do të thënë, në kuadër të kësaj, pritni që përparim të ketë vetëm Shqipëria. Në qëfar pozite ishin një shqiptarët në përgjithësi këtu në Balkan? Pozita politike e tyre, më thënë, është në avansim. Në kuadër të gjithë sajtë, më thënë, politika e shqiptarëve, që i themin e jashtë kufive, ose të Shqipërisë dhe Kosovës, dhe politika e shqiptarëve, ose situata politike e shqiptarëve brenda në Maqedoni. Shifë dhe njerë përsa u përket në përgjithësi shqiptarve, ne mund t'jemi të knaqër, përshkak se viteve të fundit, tani mohim me vitet i numbrojmë kur janë, ato, por nga viti 99, kënde me pavarësimin e, me çlirimin e Kosovës dhe më pas me shpalljen e shtetit, u bën hapi më i madhë që ashtë ose që ka qenë andër dhe kjo u realizua. Nga ana tjetër, fatkeqësisht, si në Shqipëri, si në Kosovë, si këtu të ne nuk kemi dëshmuar ndonjë kapacitet të fuqishëm për ndërtim të shtetit, si që duhet, mbi kritere
vërtet demokratike, mbi kriteret të sundimit të ligjit, sepse mbi gjitha demokracia dhe mbështetet në sundimin e ligjit. Kështu që viteve të fundit, edhe pas pavarësimit të Kosovës, po edhe më parë janë bë vërejtje të mëdhaja në drejtim të asaj se çfarë standardesh, si u theqim ne me shtetet. E kam fjalën për Shqipëri dhe për Kosovë. Dhe gjithmonë, fatkeqësisht, është potencua sundimi i ligjit, gjykatat e pavarura, liria e shprehjes, e mendimit dhe lufta kundër korrupsionit. Ju mos e haroni se sekretaria e shtetit Hillary Clinton në paraqitjen që pat në kuvendin e Shqipërisë, pavarësisht nga gjithë gjërat tjera që i tha, ajo e tha një fjali shumë të madhe për mua. E tha se ne ju kemi mbështet 100 vjet, edhe para 100 vjetve, do t'ju mbështesim edhe më tutje, por ishte fjalia në vazhdim, por bëni zgjedhje të lira dhe luftoni e korrupcionin. Pra i tha shumë qartë se çka na mungon. Dy pika shumë të rëndësishme, dhe më thamë për... Megjithatë, prap në si vjet, në vitin 2013, edhe zgjedhjet që u bën në Shqipëri, edhe zgjedhjet tani së fundit që u bën para dy javësh në Kosovë, dëshmuan se ne, po që se duam të organizohemi, respektivisht nëse duam të vërtet të ecim drejt rrugës demokratike, drejt integrimeve evropiane, kemi mundësi të bëjmë gjanat mira. Zgjedhjet edhe një në vend, edhe në vendin tjetër, kalu njerëzakonisht mirë, transferi i pushtetit, që janë shumë e rëndësishme për një shtet në Shqipëri u ba më mënirë fare shumë demokratike dhe transparente, të tjerë, me një transparencë, natyrisht nga zgjedhjet në Kosovë, se me që janë zgjedhje lokale nuk mund të flitet për atë transfer të pushtetit, se është nivel tjetër i zgjedhjeve, dhe e dëshmoj përcaktimi i votuesve në të dy vendet demonstroj një frim të re e cila po fillon të dominoje edhe në mjediset shqiptare, ku shqyqohet pak më ndryshe më, ku nuk kërkohet vetëm raha gjoksja dhe asgjëa tjetër, por ku qytetarët janë mjaft të vetëdijshëm se çfarë udhëheqjesh u duhet, duke marë parasysh në këtë rast edhe ta themi kushtimisht ndëshkimin ose si të them shpërblimin e atyre që sipas votuesve nuk kanë vepruar mirë dhe shpresat për një garnitur të re, për një qasje tjetër fare ndaj politikës nga vet politik bërësit. Në këtë kontekst në Maqedoni, Në Maqedoni, ne për dallim prej të dy vendeve të tjera, pra edhe të Shqipërisë edhe të Kosovës, pavarësisht se na jemi njësoj, mendoj, të një kombit, jemi shqiptarë, ne faktikisht brenda 23 viteve nuk kemi dëshmuar kapacitete për një udhëheqje siç duhet, për një udhëheqje të bazuar në interesin e popullatës, por kemi bërë politikë të ditës, pa analiza të mirëfillta, pa qasje serioze ndaj asaj se çka duam të arrijmë. Dhe në këtë drejtim kemi pas shpesh herë, mendoj, lajthitje nga ajo çka është interesi i popullatës, respektivisht lajthitje nga ajo se çka kemi proklamua më parë dhe mandej pasi kemi ardhë të themi në pushtet çka kemi bërë. Mendoj se kjo është rezultati i qasjes jo serioze tanë ndaj politikës, sepse ne jemi në një pozitë tjetër fare
prej, kjo prej Shqipërisë dhe Kosovës. Po, edhe Shqipërisë dhe Kosovës, ne jemi në pozitë tjetër fare, sepse ato janë shtete. Ata mund në një afat të caktuar të marrën një drejtim që do të mbështesin fjala bie diçka që e mendojnë se për shtetin në këtë kontekst natyrisht në kuptohet edhe për popullin, do të mbështesin një zhvillim të kësaj të diçkahi, ndërsa pas 2-3 vjetëve do t'i qasen edhe një problemi tjetër dhe këtu e kam fjallën se janë, ato janë autokton, janë vetë që e caktojnë se cilat janë prioritetet e vendit. Ne këtu nuk jemi ata që i caktojnë prioritetet e vendit. Prandaj, neve në nevojitet një qasje shumë serioze ndaj politikës, mbi të gjitha, ne nuk të kemi bërë një analizë çfarë politike do të zhvillojmë. Do të zhvillojmë politikë të bazuar në valorizimin e vlerave, respektivisht në vlera dhe valorizimin e tyre, apo do të bëjmë një politikë që e cila do të bazohet ndo kriteriume tjera. Nga kjo ne kam përshtypjen, kjo është në tanë Maqedoninë, nuk o vetëm të ne, po tash po flasim për neve, ne tani kemi në mënirë të skajshme devalvimin e vlerave. Devalvimi i vlerave vetë veti ju mandej s'jelë shumë pasoja të tjerat pariparushme sepse ajo degzohet. Në rrasë se ju në strukturat më të larta pushtetore nuk respektoni vlerat, ata struktura pushtetore, natyrisht më të poshtë, gjithsesi se nuk do të respektojnë vlera. Dhe mos respektimi i vlerave gjithsesi është e qartë se nuk mund të sjellë përparim. Ne nuk mandej në anën tjetër, ne si pas meje nuk i kemi caktu, ashtu të themi, vijat e kuqe. Po, ka do të lëvizim, deri ku... Po, ne në ndodhin gjëra të çuditshme, vetëm për shkak të kësaj, sepse nuk i kemi caktu, respektivisht... Kornizat e asaj se po. Ato vijat e kuqe. Në kontest të kësaj, dhe më thënë, ishim ke integrimi në Bashkimin Evropian dhe pozita e shqiptarve në Balkan, si ajo politike, gjithësisht situata politike e shqiptarëve në Balkan. Në këtë kontest, dhe me thënë, thamë që Maqedonia me 90% të pritet që të mos fitoj ftesë në këtë summit. Problem kryesor, si pas gjitha analizave, do tjetë çështja e emrit, kurse ka edhe ngecë e tjera. Si pas jush, cila është formula e zgjedhjes e çështjes e emrit, dhe në këtë kontekst dua nga ju një vlerësim të lëvizjeve të partijës politike, gjithësisht udhëhecve të partijës politike shqiptare në pushtet, lidhur me zgjedhjen e çështjes së emrit, më thënë të mundohen të japin kontributin e tyre në çështjen e zgjedhjes së emrit, kurse ka në tjetër kryeministri del me deklarata të kundërta se atë problem duhet të zgjedhin vetë pala maqedonase. Çështja e emrit është nga viti 93, tash janë 20 vjetë, që është ai problem. Fatkeqësisht nuk arrit të zgjedhë askush. Mirë po, deri në vitin 2005-2006, nuk janë bërë lëvizje. Më serioze për të zgjedhë. Po, por nga ana tjetër nuk janë bërë edhe lëvizje të në drejtim të përkeqësimit të raporteve me Greqinë. Nga viti 2006 e këndej, me njëherë, me ardhjen në pushtet të VMRO DPMNE-s, filluan disa aktivitetet të cilat e nxitnin, si të them, konfliktin edhe më tej me Republikën e Greqisë. Ta një mosim të përmendim gjitha gjana që janë bë, sepse i kanë të njohur, opinioni i ka të njohura ato atë qështje, këtë të përserisim tu, por është pa edhe një diçka tjetër.
Macedonia nuk ka treguar interesim. E tha një diplomat gjerman para diku 20 ditësh, një muje, se Macedonia nuk tregon kooperativitet, pavarësisht se në Macedoni trumpetohet, se Macedonia është ajo konstruktivja e tjerë e tjerë, por Macedonia nuk ka pat kur derim tani iniciativën. Dhe ne faktikisht nuk dihen vijat e kuqe të Macedonisë lidhur me çështjen e emrit. Grekët, pavarësisht na ka pëlqyer neve apo jo, gjithmonë kanë avancuar me propozime të ndryshme. Si të them ato si i kanë dhënë, ka i kanë dhënë jo në përmjet do një diplomati, jo në përmjet do një gazete, format të ndryshme, tjere, po, por ato janë tregu deklarativisht, ma të interesuar se ajo që duhet të jetë Macedonia, se në fakt, Macedonia është vendi i cili ka nevoj për të zgjedhë kontestin me emrin, nuk është Greqia, ajo që që ka pasoja nga mos zgjedhja. Dhe nga ana tjetër është një çështje shumë e çuditshme, sepse nga të gjitha instancat ndërkombëtare, është thënë, dhe nga zyrtarët më të lartë të atyre instancave, është thënë se pas zgjedhjen e problemit të emrit nuk do të ketë fillim të bisedimeve. Pra nuk ka këtu dikush, nuk ka ardhë një diplomat i rangut të 2, 3, 4 të tjerë të thot ata, por e kanë thënë njerëzit më kompetent të lloj organizmi ndërkombëtar. Dhe tani, pra kjo dihet se çka duhet me ban. Dhe unë, me gjithatë edhe sot e kësaj dite, nuk shofë, sigurisht ka do një diplomaci të fshetë që i qonë edhe këto punë. I lëviz të punë. Po, i lëviz këto punë, më merë mendja se duhet të ketë, por në opinion nuk shifet do një nguti, do një interes i madh i Macedonisë për të zgjedhë kjo çështje. Nga ana tjetër, popullata këtu dhe struktura të ndryshme të pushtetit merren me atë se po të hudhet ajo në BE e tjerë e tjerë. Nuk mund të hudhet kërkun, nuk hudhet se ata bisedime zhvillohen në kuadër të kombeve të bashkuara. Për të hudh ajo në një instancë tjetër, themi në BE, nuk mund ndodhë sepse kombet e bashkuara atëherë duhet të pranohen se misionet e ty, misioni e tyre nuk ka bie niveli pa suksesshëm. Bashkimi Evropian, vendet të ndryshme të Bashkimit Evropian mund të apin kontributin në mënyrë individuale, ashtu në bindjen e të dy palëve për të gjithë një kompromis. Por nas asesi nuk munden këta të bëhen bartës të, sepse dihet ai Ban Ki-moon duhet të ndroj atë Matthew Nimitz-in, po të vinë dikush tjetër i BE-s. Përfaqësues i Bashkimit Evropian që do të udhëzojë bisedimet, duhet shkarkuar ai kombeve të bashkuara për të marrë. Dhe tani sa i përket këtyre lëvizjeve të politikanëve shqiptar, kushtimisht të them. Politikanëve shqiptar, mirë, ajo është si të them për ta përshëndet që dëshirojnë të zgjidhet problemi, mirë po ka di çështje që duhet kuptuar. Politikën e jashtme e bën kryetari i shtetit, e bën kryeministri, respektivisht qeveria dhe ministri i punëve të jashtme. Këto tre janë kompetent për ndërtimin e politikës së jashtme. Në kuadrë të asaj, pra, është edhe qeveria, ku janë edhe shqiptarët prezent, dhe mendoj se politikanët shqiptarë më tepër duhet të fokusohen këtu, se ose, si të them, bëjnë presion brenda të partneri i koalicionit për të zgjidhë problemi, sepse me të gjitha takimet që janë bë derim tani,
Qeveria e Macedonisë, ministri i punëve të jashtme, kryeministri, natyrisht i kanë pa ato, i kanë ditë kjo. Nuk është se tani do shkojnë shqiptarët edhe Greqia do fjala bie, do zbutet, do lëshohet pe, ose ne do bëhemi faktor që do ta motivojmë dikën tjetër për të inkuadru, për të qas ma seriozisht në zgjedhjen e problemit. Kështu që këto lëvizje mirë që janë, por a priori dihet se nuk mund të prodhojnë rezultat. Nuk japin efekt. Nuk mund të kenë efekt. Zotin Esimi, të flasim pak për atë që ju e përmendët se, më thënë, janë ngacmuar marrëdhëniet me Republikën e Greqisë nga 2006 e këndej. Një nga format e ngacmimit është edhe projekti Shkupit 2014 me përmendoret e quajtura të Maqedonisë Antike. Një ndër ato ngacmime ka qenë edhe emrimi i aeroporti Shkupit Aleksandri Madh, e pastaj rrugës Vllazërim Bashkimi në emrin Filipi i Madh, kështu me radhë. Më thënë, mirë po në këtë kontekst, unë duhet ju pyes mendimin tuaj në lidhje me projektin Shkupit 2014, i cili në këto rrethana që është krijuar, të krizës ekonomike flasim, kur e kemi parasysh nga statistikat e gazetës më të njohur Evropiane Kapital, që Maqedonia, Shqipëria dhe Bosnia janë nga shtetet më të vobekta të Evropës, në kështu rrethana, më thënë, investohet një shumë e madhe parash, që nxit revolta të brendshme, dhe me thënë ndër etnike, dhe njëkohësisht nxit situatën me Republikën e Greqisë. Më së fundit e kemi dhe me thënë shumë të freskët edhe çështjen e Cardushanit, nuk prononcohet tash kush e vendosi, si e vendosi, është e qartë, dhe me thënë me vendim qeveritar se s'mund ndryshe, mirë po në këtë drejtim çka do të na thonim? Projekti Shkupit 2014, unë nuk e di kush e ka shpik ata se çka duhet me bë, por du shumë shkurt të them. Identiteti i një populli nuk ndërtohet dhe nuk manifestohet me përmendore. Dhe historia e ti. Dhe historia. Përmendoret vehen dhe hiqen. Identiteti i një populli është identitet. Identitetin e popullit Maqedonas në këtu, spaku publikisht, nuk e kanë kontestu shqiptarët, nuk e kanë kontestu sërbët, nuk e kanë kontestu asë bulgarët, po bulgarët e kanë kontestu dhe e kontestuen gjuhën, dhe në suaza të vetë Maqedonisë nuk ka ardhë në pikpytje do njëherë identiteti, flasë të Maqedonasit. Tani, me hudhjen e identitetit nacional të rajnjët në antikë, vetë vetiu në kuadër të vetë popullit Maqedonas ka fillua të problematizohet. Vendet e ndryshme, shkenca, që edhe më parë ka patë, si të them, debate lidhur me identitetin e popullit Maqedonas, ato kanë qenë në suaza të shkencës, por jo në suaza të politikës. Dhe tani, ajo vetë vetë ju me problematizimin se projekti Shkupi 2014 e ka problematizu vetë vetë ju identitetin e Maqedonasve në mesin e Maqedonasve. Ta shi tem debati nëse më parë ka qenë edhe ndërmjet neve, shqiptarve, janë Maqedonës, janë Maqedonë, janë të këtilë, janë të atilë. Tani, ky debat... Ushtua edhe për një problematik. Tani, ky debat a bët tem bisede, tem debati të vetë Maqedonasit, qka jemi. Ti kthehemi pjesës tjetër. Në këtë kohë të krizës, të bëhen gjitha të investime në, mendoj, në prodhime në projekte jo rentabile, jo ekonomike, është e çuditshme, e tmerrshme. Aqë më tepër që gjithë ato, jo vetëm këto përmendoret, po çdo gjë tjetër që është ndërtua, dini çfarë mirëmbajtje don, gjithë ato nëmpare që duhet më të qenë. Për të mirëmbajt. Për të mirëmbajt ato.
Dhe tani ju lutem ju të merrni pa ndërprer borxhe nga nga jashtë, ndërsa nga ana tjetër gjithë ato t'i çoni në ato ndërtime jo produktive. Kjo është e çuditshme. Dhe fatkeqësisht neve na kanë fut me qindra e qindra me miliona euro borx në të ardhmen që duhet t'i paguajmë vetëm për t'i ndërtu ato. Tani nuk pohim të flasëm se çka ka kret aty, unë do t'a kisha pranua atë shkupin 2014, po t'kishe pat disa përmendore dhe shumë pak, mirë, leka e math, u vunë qentoja, si që u vunë edhe Nikola Karevi, Damme Grujevi, edhe ki Vëce Dolcevi, edhe të, po them se ati diku të përfundonte, ati pari diku me këto, do thush, hajde, jam pak si te, për po në regullë se, mirë po, nga gjithë ajo që a bë, derim tani, kjo është çmenduri dhe unë i përsjelli të gjitha shkrimet që bëhen në botë lidhur me këtë projekt, më falni, por ende nuk është gjithë asnjë shkrim i cili e arsjeton atë, qoftë nga aspekti estetik, qoftë nga aspekti arkeologjik, më falni, i arkitekturës, dhe qoftë nga aspekti ekonomik. Kjo që ndodh me shkupin 2014 është, e them, plotësisht me plotë guxim çmenduri. Për ne shqiptarët edhe më shumë nga ajo se edhe mungojnë figura shqiptare, ose janë në numër shumë të pakët, edhe ato ende nuk janë duke u vendosur, dhe kur lipet një figurë shqiptare bëhet zhurmë e madhe, kur vendoset një figurë kushtimisht do themi sërbe, mbrohet nga pala Maqedone, sulmohet nga pala Shqiptare, tham që investim shumë i madhë që krijon probleme që në moment Maqedonisë edhe nuk i janë të nevojshme. Ne do të bëjmë një pauzë të shkurtur marketingun, do t'i ftoj edhe njëherë teleshikuesit, mund t'i shkruani, mund t'a pyetni mysafirin çka të doni, domethënë pyetjet që t'i bëni në Facebook, në rrjetin social të Facebookut, në TV Globe, dhe ne do të kalojmë tash në një pjesë marketingu apo publiciteti për të bënë një pauzë të shkurtur e pastaj ndrojmë temën dhe bisedojmë rreth zgjedhjeve me zotin Majin Nesimi. Kompania Lato Gerizbaum Meseli në Gostivar është e para firmë në Maqedoni e profilizuar për shërbime me skeleri, montim, shmontim, skena dhe mikroskena, podiume e të tjera. Me Lato Gerizbaum ju do të keni shërbimet më të kualifikuara në vend dhe me siguri të padiskutueshme, gjë për të cilën kompania ka fituar markën tregtare në Gjermani. Ne jemi të parët dhe të vetmi që ofrojmë shpejtësi në shërbimet tona, cilësi në punën tonë, punonjës të specializuar, komoditet në atë që ju shërbejmë, skele e garantuar për të punuar. Lato Gerizbaum mbështetet fort në tokë, ngrihet sigurt në qiell. E gjeni në Gostivar në rrugën Ilindenska 185, në kilometrin e parë të rrugës Gostivar të tokë.
Gartenbau Celi, kompanie specializuar për rregullimin e hapësirave të ndryshme. Gartenbau Celi ju ofron kubëza nga betoni të llojeve dhe formateve të ndryshme, si dhe me disa kombinime ngjyrash, të cilat dedikohen ekskluzivisht për dekorimin e oborreve, trotuareve, parqeve dhe kopshteve. Ndërmarrja posedon një teknologji moderne për renditjen e elementeve nga betoni, për të cilën dëshmon edhe numri i madh i klientëve. Për më shumë informacione, ju mund të na kontaktoni përmes numrave të telefonit ose mund të na vizitoni në fshatin Çajl e Vjetër, ku ne ju mirëpresim. Gartenbau Celi, bën atë që është syri. Ndërmarrja Derall Apoden, e cila vepron në Gostivar, është ndërmarrje me renome në rrethinën tonë, e cila lë pas shumë vite të punës së suksesshme. Derall Apoden nga Gradeci, me traditë dhe profesionalizëm, me makina të sofistikuara bën nivelizimin dhe shtrimin e dyshemeve me glazur finale, si dhe shtruarjen e dyshemeve industriale, të gjitha me çmime të voliçme. Derall Apoden, ndërmarrje e njohur për të gjithë, me përvojë suksesi, kualiteti dhe preciziteti, në hap me risit bashkëkohore. Mjafton të na vizitoni dhe të bindeni për të gjitha. Derall Apoden e gjeni në Gradec, në supermarketin me të njëjtin emër. Ital Rolet Gostivar, me një traditë dhe profesionalizëm, me staf të gjerë dhe të kualifikuar, vazhdon që ofroj roleta moderne të llojeve të ndryshme nga alumini. Roletat mund të bëhen me porosi dhe me disa modele. Ata mund të funksionojnë në disa mënyra, me hapje të thjesht, me hapje mekanike, me hapje elektrike me motor, ndërprerës, telekomand dhe senzor, varësisht nga kërkesa e klientit. Ital Rolet pas përvojës disa vjeçare ka zgjeruar veprimtarinë. Përveç roletave ju ofron dyer dhe dritare nga plastika dhe alumini. Fal seriozitetit dhe përkushtimit ndaj punës, tek Ital Rolet asnjëherë nuk mungon cilësia, sepse materiali punues është importuar nga Italia. Dhuroni shtëpis suaj roletat, dyer dhe dritaret më të mira, sepse ajo ndërtohet vetëm njëherë, prandaj meriton kualitet europian. Ital Rolet, punime unike nga alumini. Supermarketi Konsum, një ndër marketet më prestigjioze të qytetit të Gostivarit. Kërkesat dhe dëshirat e blerësve për ne janë primare, prandaj në Konsum mund të gjeni gjithçka. Supermarketi Konsum një ofron cilësi, shumë llojshmëri produktesh dhe çmime të voliçme, produkte ushqimore, pemë dhe perime, artikuj të prodhimeve të qumshit dhe shumë cente të tjera, pa përjashtuar as artikujt higjienike kozmetik. Aditjen e vetë, Supermarketi Konsum e ndërton në përmes komunikimit të përhershëm me blerësit. Njerëzit ju besojnë në rekomandimeve të miqve, ne ju rekomandojmë Supermarketin Konsum. E gjeni në rrugën e Dibrës në Gostivar, në afërsi të xhamisë së Kadrit. Konsum, supermarket për ju dhe miqtë tuaj. Each of us.
Po, jemi sërish në studio dhe vazhdojmë me emisionin Zonë e Debatit, i cili teleshikues të nderuar e keni më të njohur që realizohet drejt për së drejti nga studiot e TV Globit. Mysafiri emisionit Mahinesimi. Kemi arritur në pjesën e ditë kushtimisht i themi të emisionit. Unë zoti Nesimi, pasi që ju tha që jeni njohës i mirë, jo që that, po keni shkruar edhe keni botuar edhe liber në atë drejtim përsa u përket zgjedhjeve në Republikën e Macedonisë, për njëkohësisht edhe në region e MGJ, dhe më thënë njerë një njohës i mirë i këtine rethanave. Për këtë arsye, dua që pjes, qka me ndoni, a mund të ketë në Macedonisë zgjedhje të parakoshme parlamentare, së bashku me ato presidenciale që duhet të mbajnë në ka fundi muajt mars të vitit 2014. Dhe është mirë, ta plocojmë dhe më pyetjen, është mirë për ne të ketë zgjedhje të parakoshme dhe parlamentare në këtë kohë, pra? Pre vitit 2006, me ardhjen e VMRO-s në pushtet, në Maqedoni nuk ka pas zgjedhje të rregullta, por vetëm zgjedhje të parakoshme. Pse ndo? Kemi patë në 2008, në 2011. VMRO dhe PMNE-ja nuk e kanë zirë asë një mandat të vetin 4 vjeqarë dherin fund. Prandaj, fare nuk është kur farë qudije, kur farë befasije në rase dohen zgjedhje të parakoshme në tani së bashku me ato presidenciale. Për ata, nëm kuptohet se duhet fatkesisht kushtetuta e Macedonisë nuk parashëh mënyrë tjetër të shpërndarjes së parlamentit, por vetëm me shpërndarje të vetë shpërndarje. Dhe tani ato mund sigurohen votat për shpërndarje të parlamentit nëse dëshiron VMRO dhe PMNE-ja, jo që tërkush, vetëm ajo nëse dëshiron, ajo mund të ndodhë, dhe nëse ajo do të ndodhë, ajo duhet ndodhë mrenda një maksimum dimujve. Ka fundi janari, do duhet të dhije. Ati diku dimuj e gjisë, se mandej duhet të mbahen paralelisht me, nëse duhet të mbahen paralelisht me ato prezidenciale. Pra, nuk është kur farë befasije nëse mbahen edhe një palë zgjedhje të jashtë zakonshme, dhe unë mendoj se arsyet që mund të ashtin VMRO-n për të mbajt të zgjedhje të parakoshme është se realisht ekziston një bindje se përsëri mund të fitoj zgjedhje dhe të fitoj edhe një mandat 4 vjeqar, sepse në afat të regut, dhe me thonë në vitin 2015, nuk jam i bindur, për madje më tepër jam i bindur se atëherë VMRO-ja nuk do të fitoj besimin e elektoratit. Sa u përket shqiptarve, tani nuk jam pyet kur njëherë për këtë qështje, edhe tani nuk pyeten, sepse nëse VMRO-ja do të reguloja atë punë për të shpërnda parlamentin, tani a u del ma mirë apo jo shqiptarve është një pikpyetje e madhe, nga vetë fakti se ne nuk jemi ndërtues të pushtetit dhe të udhëheqjes të politikës shtetërore. Ne nuk jemi ndërtues të politikës shtetërore dhe tani nuk e di a do të na dilte ma mirë apo më keqë.
Por gjithsesi ndoshta do të bëhesh të një ndryshim sado kudo që do të aktivizoj edhe partinë aktualisht që është në pushtet, do të ashtin që të ndërtuen një qasje që tërfare ndaj politikës që zhvillohet në Macedoni. Tani përse i përket zgjedhjeve parlamentare, po që se mbahen, më thënë kemi probleme të cilat na i rekomandojnë nga OSB Odiri, e cila meret dhe më thënë me monitorimin e zgjedhjeve. Nga ato kërkohet që në Macedoni para se të mbahen zgjedhje parlamentare, ose çfarë do lloj zgjedhjesh, të pastrohet lista zgjedhore, të hiqen votuesit fiktiv. Këtë punë për obligime ka Komisioni Shtetëror Zgjedhor, mi po këtu duhet ndihma edhe Ministrisë Punëve të Brendshme, enti statistikor, a mund në këtë afatkor të bëhet pastrimi i listës zgjedhore, po që se eventualisht në bazë zgjedhje të parakoshme? Po dhe si mund të bëhet kjo? Dhe me thënë është një problem që tërhiqet në Macedoni, nga zgjedhje në zgjedhje. Po flasë pa modesti në këtë rast. Jam i pari në Macedoni që këm sinjalizu për votuës fiktiv. Dhe kjo ka ndohat dikun në fillim vitit 2002 në një debat që u zhvillua lidhur me zgjedhjet. Unë atëheri hulumtove i gjeta në disa komuna, të asaj kohe komuna, ku kishte më tepër komuna, ku ka më tepër votues se sa banor. Dhe ajo është evidentu me gjindet kudo. Por e la me një... Tani ka një problem të serios. Unë me që merem me problematikën e zgjedhjeve, ka njërës të cilët drejt për drejt janë të involvuar, që punojnë në këtë pastrimin e listës zgjedhore, dhe nga ata me shumë kompetencë thonë se në përmjet të asaj si a bë deri tani ajo pastrimi i listës zgjedhore, se lista është pastrua. Flasë atë që më thonë ata nga metodologjia e asaj se si janë hartua tash për zgjedhjet lokale flasë që kanë qenë, se dhe me thonë në zgjedhjet lokale e besoni se më pastruar? Më falni, lista është e pastruar, ata e thonë. Tani, sa është e pastruar? Sa nuk është e pastruar? Nuk e di. Por është se kështu thonin edhe para zgjedhjeve lokale. Ok, unë, kure mërë parasysh, sa e u hoqen nga ai numri i përparshëm dhe do me thanë sa votues u hoqen, unë nuk jam i bindur se është pastruar. Por po e them se ata thonë është pastruar nga metodologjia, si është bën ajo, thonë është... Por edhe ato kanë rezerva nëse ki institucion, a institucion nuk ka vepru në mënirë të azhurnume e tjere e tjere dhe kanë mbet e tjere e tjere, pra është një çështje të cilën gjithsesi para zgjedhjeve do të duhet të zgjedhet, të thuhet u pastru, nuk u pastru, dhe ata do të thotë natyrisht Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, por edhe ai natyrisht bashkëpunon me institucionet të tjera, me Ministrinë e Punëve të Brendshme edhe me entin e statistikës, edhe kështun, për këtë tani që ka të them, unë nuk jam i bindur, por sincerisht e them thonë kështu a bë dhe është pastru. Sa, por edhe ata me rezervë, thëtë nëse çdo kund të vepru, ashtu si duhet të veprojë. Ashtu, dhe më thënë, në rrasë se çdo institucione ka bë punën e vete me nderë, edhe mund të jetë pastruar, mirë po, përsëri ka dilema. Unë duhet ju pyes përse u përket zgjedhjeve edhe formën dhe modalitetin, dhe më thënë, forma e Macedonisë me 6 njësi zgjedhore dhe Macedonia 1 njësi zgjedhore. Dhe më thënë, ka iniciativa nga partijë Macedone, sidomos nga partijë më të vogla, se Macedonia duhet që jetë një njësi zgjedhore dhe të mbajnë zgjedhje, më thonë, si pas sistemit proporcional, por me Macedoni një njësi zgjedhore. Si me ndoni ju në këtë drejtim? Ka dalime, dhe më thonë, në njësi zgjedhore, në kemi shembul, njësi zgjedhore nëmër 6, ka më shumë votus, kurse ligji lejon me 5% më nalt më poshtë, më thonë. Në këtë drejtim, qëfar metode ju do këshin praktiku, po të ishin mundësi të organizoni zgjedhjet? Për këtë problematikë, natyrisht, nevojitet e mision i veçantë
Se është tepër komplekse çështja. Por ti bëjmë më shkurt. Shkurta, po. Pa, ti bëjmë më shkurt. Para disa viteve, disa zyrtar shqiptar e thëshin e trumpetoheshin se Maqedonia është më mirë për shqiptarët të ketë një njësi zgjedhore. Unë merrem me këtë problematik dhe i kam të gjitha vend votimet nga viti 1900 e derim tani. 7 cikle zgjedhore të zgjedhjeve parlamentare unë i kam gjitha me lloj-lloj tabelash. Shkurt, më shqiptarve si shqiptar u konvenon vetëm kjo me 6 njësi zgjedhore. Vetëm kjo variant. Për shkak se në çdo variant tjetër, po e marëm prej kur ka fillu të zbatohet edhe sistemi i proporcionit, se sistemi i proporcionit është zbatua edhe në vitin 1998, pa marë parasysh se atëherë ka qenë sistemi kombinuar i shumicës dhe i proporcionit, por edhe i proporcionit ka qenë. Dhe me thamë, pre vitit 98 e derim tani, të gjitha zgjedhjet që janë bërë, kur i merrni i futni të dhanat, del se shqiptarët do të kishin më pak deputet, jo më shumë. Më pak. Kjo është për shkak se ne duhet jemi shumë real, ne kemi përqindje tepër të vogël të daljes në votime. Shqiptarët si shqiptarë. Analizat e tregojnë se njësia zgjedhore numër 6 gjithmonë është me përqindje më të vogël të daljes. Ka pat 6.25% më pak dalje nga mesatarja shtetërore. Jo në raport me njësi tjera, por në raport me mesatarën shtetërore ka pat 6.28%. Shifni, në zgjedhjet e fundit, 2011, një deputeti i fundit, i 20, në njësinë zgjedhore numër 6, ka dalë me 6.273 vota, ndërkohë që në njësinë zgjedhore, se di më falni në 3 apo 4, ka dalë me 8.200 e diçka. Mandati i 20, pra. Dhe ne vetëm kjo na përshtatet për shkak se kemi dalje jashtëzakonisht të vogël në zgjedhje. Nuk po him tash ne në shkaqet se pse është dalja e vogël. Ka edhe një gjë tjetër. Analizat e tregojnë se në vend votimet, se unë kam bërë edhe analizat atila, në vend votimet e përzira, them ku votojnë edhe shqiptare dhe maqedonë. Etnikisht përzira, po? Po, përzira. Dalja është më e madhe se sa në vend votimet etnikisht të pastra shqiptare. Shembull po e them, diku tash më kapni për përqindje, por në Tetov, fjala bie popullata maqedone në bazë të regjistrimit të vitit të 2002, që është, merë pjesë me diku 22% ose 23%, ndërsa numri i votave që fitojnë në subjektet politike maqedone është 28%, që do të thotë se të ata ka edhe në kuadrë në ato vendbanimet tona, ku jemi, do me thonë, që e shembu, po e marëm drejt për drejt të tovën, edhe aty ata dalin më tepër se ne. Pra, ne kemi problemin e daljes së vogël. Dhe kjo, neve mund në njësinë zgjedhore numër 6 ani se është kjo kështu, që nuk ka mirë, por ani se, se edhe me dalje shumë matë madhe nuk do të bohesht e kushe ditë shka, mund të ati në raporte etnike, një, mund dy. Të delë një, një, vetëm me një, po, varion një, të, po. Vetëm një, në dy nuk mund të shkoje, por... Në nivel republikan do të varion dhe më shumë. Kjo dalja më e madhe duhet... të forsohet, si të them, të stimulohet në njësi numër 1, numër 2 dhe numër 5. Atje dhe më thonë, në Shkup Kumanov, edhe këndej Stru, Kërçof, e tjerë, atje të shtohet pjesmarja e jonë, ajo jep efektuohet. Janë të paqëndrushme, fare,
ato mohabetet që i thot dikush më njërë pa u shale, pa u fillu fare në problemin e zgjedhjeve, që thot hupen kaqmi vota shqiptare, këtë, nuk është e vërtet ajo. Për shkak se, shifni, në të gjitha njësit, me përjashtim të njësis numër 3, ku bie Velesi, ku hupen diku të 3-4.000 vota, në të gjitha qerat votat shqiptare numrohen dhe apën efektin e vetë. Ta shqitër është qëfar efekti ato japin, po nuk është se nuk hinë në ndarjen e mandateve. Po të ishte Maqedonia, një njësi zgjedhore, e keni fjallën se këtu do të hupeshin më shumë? Po, më shumë, shifni, ju dilni për shembul në atë numrin e... E përgjithshëm? Në atë koshin e madhë. Ashtu. Edi, ju do të fut një vota, fjalla bje, po themi tash më pikë pami etnike, do fut një vota me daljet, themi 27, 28, 50%. Vjen të njësia numër 3, numër 4, ku ka 70% dalje. Ta përmbys pastaj përgjigjet. Po, se mandej sistemi i proporcionit e stimulon atë që merë sa ma shumë vota. Shtu si e kemi na. Ashtu. Zotin Esimi, une kam edhe disa pyetjet të përgatitura, mirë po për hirtë kohës do të lusë që të përgjigjeni më shkurt, që të kushtem pak më shumë rëndësi pyetjeve të arritura nga teleshikuesit. Une thjeshtë shkurt duhet që pyes rreth situatës ekonomike në Maqedoni, diçka edhe përmendëm në këtë drejtim. Si e shihni situatën ekonomike në Republikën e Maqedonisë? Si pas ekspertëve të brendshëm, por edhe disa ekspertë të jashtëm, thuen që bruto prodhimi vendor ose Maqedonia këtë vit do të arri ose do të përmbyll me një rritje prej 3% është bruto prodhimit vendor, kurse nga ana tjetër vazhdimisht rritet borxhi i mrendshëm dhe i jashtëm i Maqedonisë. Shifni, këtu mendoj se nuk ka kurfarë filozofie këtu për të thanë, po të themi se gjendja ekonomike është e mirë, do dalën budalë. Adi, sepse gjdo kush në gjepin e vetë, në jetën e vetë, e ndjen e shef se kjo nuk është kështu. Nga ana tjetër, pushtetarët pandërprerë, si të themë, proklamojnë ato se jemi mirë, se jemi shtet me shumë pak... Ekonomi stabile... Po, me pak borgje, me pak borgje, tjere, tjere, me këtë shkallë të, mendoj, të borgjit, shifni, ka një gjë, kapaciteti, pa marë parasysh sa është ai borgji juan në përqindje, kapaciteti i shtetit nuk është që mund të përbaloja ata. Ndoj një shtetë mund të kjetë edhe 70 edhe 80% të GDP-së, mendoj, borqë, por aji fuqishmi nuk e ndinë ata. Ta bëjmë shumë ma thjeshtë, dikush që mund të kjetë, shumë të jemi praktik, dikush mund të kjetë 100.000 euro borqë, po për ta nuk jam problem se aji din ka t'i gjenje... Ka qarkullim, ka lëvizje... Ka, po... Dikush i 500 euro i ka borçë dhe ka problem... Lëvizjet e kufizume i ka... Po, resurset e kufizume dhe aji... Ati i dishkue një vjetë së një bën ato 500 euro të fjalla bije... Dhe për ata ajo është shumë... Për atë tjetërin 100.000 euro nuk janë shumë... Sepse aji ka është tjetër kush me një fjallë... Nuk o me rëndësi sa është ajo shkala e borgjit, por aftësia e shtetit për të balafatju me atë borgjë. Dhe të kuptohemi shumë thjesht, ne tani jetojmë vetëm duke marë borgje, duke marë kredi. Maqedonisi duen pare të gatshme, si të them kështu, pare që vetë edhe do t'i prodhoje. Jo, shife, Ministri i Financave lavdrohet me ta se na japin kredi, dhe me thanë se... Po, i kemi ekonomi stabile dhe mund marim kredi. Po, mund marim. Ai pra lavdrohet me ata se dikush i jep u ha. E jo se mund të kryoj vetë. Po, e që kanë besim të ne. O zëtë një, ama ti merë borqë. Dhe ai nuk ti jep ti që mos t'ja të feshë. Nuk t'i falë, po. Po, për kundra zime kam ata shumë t'larta.
Do të bëjmë edhe një pyetje para se të kalojmë në një pa u shkurtër publiciteti. A mund të presim që të ktheheni sërish të politikës, mënyrë aktive, dhe sa që ndrojnë, domethënë, si të them, thashë them atëse, ish funksionarët e PPD-s do të marrin një iniciativë për ta themeluar dhe ta rikthyer në skenën politike PPD-në e dikushme. Fillimisht juve, mund t'ju presim t'i ktheni mënyrë aktive politikës. Shifni, t'jemi shumë të realt. Unë në vitet e 70, dhe me thamë ndiku para 35-6 vjetve, këm kryi Fakultetin e Shkencave Politike në Zagreb. Njëri më adekuat për t'u marrë me politikë? Mandej, ishte sistemi si ishte, nuk linte hapsirë, por unë gjithmonë jam marrë me tekste të karakterit politik, kryesisht të politikës së jashtme, dhe nga na dhjeta, natyrisht e pashtarësishme se ato njohuri teorike të fituara në Fakultet të Shkencave Politike në Zagreb, është mirë që t'i venë në shërbim të opinionit. Mendoj të shoqërisë, të shoqërisë, më falni se thashtë opinionit, të shoqërisë. Dhe mu më kujtoan, unë i bësha atëherë në atë kohë në dhjetën që këto shkrimet për zgjedhjet. Atëherë u shkrujta unë disa shkrime nga zgjedhjet në flakë vazhrimit, çka është sistemi pluralist, si bëhen zgjedhjet, si fitohet, e tjere, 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 tjere. Dhe gjithë angazhimi im ka qenë në drejtim të asaj se duhet me i vunë në disponim që ato njohuri kush sa i ka. Ishin kohëna të tjera, ishin kohëna ku vërtet kishim një entuziasm njëzakonisht të madhë për punu, personalisht këm punu gjithmonë vullnetarisht, unë asë njëherë nuk këm marë asë një pare prej politikës në asë një instancë. Në asë një instancë, edhe sekretarë kur këm qenë, ishe një periudhë kur s'kishim asë një denar ati në arkën e partijisë, edhe punojshim që qashtu kushtimisht e në vullnetarisht punojshim, edhe nuk këm qenë në asë një këshilë, që janë këta bordet e ndryshme e tjerë, dhe për herë parë unë në 2003-shin, kur kam shku në Zagreb si ambasador, kam fillu të marë rogë prej shtetit. Deri atëherë unë kam marë gjithmonë vetëm prej gazetarisë. Pa asë një thjeshtë, të them, pa asë një kompenzim tjetër në asë një anë. Por, për e lamë ato tashë, të kalëm, është shifni, unë jem preokupua gjithmon dhe edhe më PPD-a dhe kudo që kam qenë, gjithmon jem preokupua me bërjen e politikës, me atë që ka të bëmë. Dhe fatkecisht, ne nuk arritëm të vëmë bazamentin e asaj që është politika në shoqëni pluraliste. Dhe ne i kemi thyë kriteriumin themelor të një shoqërie demokratike, që është në përdalim nga një shoqëri tjetër të një sistemi një partijak. Sepse, sistemi një partijak bazament të qëndresës, të zhvillimit të vetë e ka kolektivitetin, ndërsa sistemi pluralist ose demokratik, si të themi, bazamentin mbi të cilin duhet të ndërtohet shoqëria është individi dhe vlerat individuale. Tani, aj sistem për para ka pengu individin të vijen në shprejhje, sepse ka mendu se aj vet e din cilët janë ato njërës të cilët duhet të japin kontributin e tjere tjere, të gjithë të tjerët që nuk i ka logaritë si të tilë, i ka pamundësu edhe vet të ngriten. Ky sistem e ka të kundërtën. Aji sistem i bazuar në ideologi, ki sistem i bazuar në vlera. Fatkeqësisht, ne nuk arritëm, mbrenda këtyre 23 vjetëve, të ndërtojmë sistem të bazuar në vlera. Dhe tani unë për vete flasë,
jam i preokupuar me që kësa atë që mendoj se mund të bëj, tjetërsen edhe nuk di të bëj përveç shkruj tekste e tjere tjere, dhe do të vazhdoj edhe më të tje të merem me çështje teorike politike. Politikës. Ndërsa, të më falni ajo pjesa tjetër, po, kam një huri. Ka iniciativë të tjetër? Po, jam i njotuar se ka iniciativa për rikambjen, rithemelimin, ku ta diun si quhet kreta jo. Ka njerës që punojnë në atë edhe, por mendoj se pavarësisht si jemi qasë, çka kemi bënë, se i kemi devalvua dijen, e vetë një gjë fatkeqësisht këtu tani, është ajo që nuk vlerësohet dija. Çdo gjë ka vlerë përveç dijes. Dhe tani, por, pavarësisht këtë rrjedhat që kanë shku, është kriju një brumë i ri i njerëzve, i djemve, vajzave, e tjerë, të ri që kanë edhe vullnet, edhe dije, edhe, dhe mendoj se të gjithë njerëzit matë moshuar duhet të kontribuojnë në punë, në drejtim që të rritë, të vinë në sipërfaqe, dhe ne, atë sa dim, atë sa do të na pyesin, të ndihmojmë. Po, ju vetëm duhet të ndihmoni me përvojën që e keni. Po, ajo që është e mirë e keqe... Edhe ato e lipi dikush, po se lipi... Po, natyrisht, nëse të pyetën dikush, po. Unë kisha në plan të kalojmë në një blok marketingu, mirë po për arsye të kohës, ne nuk do të mundemi, dua që të jem korrekt ndaj teleshikuesve dhe të përgjigjem pyetjeve të tyre. Do të mund të fillojmë, më thënë, me pyetjet e teleshikuesve. Çfarë politikanësh kemi sot? Të shtetit apo të pushtetit? Të ndëgjueshëm apo edhe punëtor? E kam fjalën për politikanësh shqiptar, pyet Beni nga Gosivari. Para një 2-3 vite shkrujta një tekst në një gazet Shqipe. Shteti dhe pushteti. Fatkeqësisht, tani është bë unë jam pushtet, unë jam shtet. Dhe atë që e thash më he, pak më parë, se i kemi devalvua skajshmërisht vlerat, ajo për fatë keq, ditë për ditë po delë në si përfatje, mënirë të vrashtë ma tje. Dhe nuk mendoj se me qasje të këti ndaj politikës, do të arim shpet të bëjmë diçka. Do të nashkuje kohë, do të nashkuje në duhet në vitë. Nuk ka konsenzus me shteteve antare të bashkimit e Europian për të akorduar Macedonisë datën e negociatave për antarësim. Epilogu i tillë është më shumë se i sigurt pas takimeve që ka pasur sot zëvendës kryeministri për çështje evropiane patmirëbesimi në Bruksel. Si i komentoni ju këto përpjekje nga ana e BDI-s që nuk arrin asesi të jetë të frytshme? Nga ana tjetër Gruevski u bën me dije se ai ka gjithçka në dorë. Pyet ose konstaton vullnetin nga Bajnica. Pajtohani gjithsesi me konstatimin e vullnetit. Globale, po, me di fjali e thamë më parë, politikën e jashtme dhe politikën më përgjithësi shtetërore këtu nuk e kanë udhëheqë dhe nuk e udhëheqin shqiptarët. Ato janë vetëm një vdjegëc që i ngjitet dhe shifni, ne duhet në mënirë të veçantë flitet për këtë çështje. Për këtë fenomen që në paraqitet. Ne nuk jemi ndërtues të politikës shtetërore, as të brendshme, as të jashtme. Dhe kjo, mendoj se e shef çdo kush, nuk është puna tash pra, e thamë më parë, vetëm te Greqia. E mbaj mend, para 8 viteve, kur e ka marrë statusin e vendit kandidat Macedonia, Holanda, Franca, duket edhe Danimarka, po, kanë qenë shtete të cilat e pengojshin statusin e vendit kandidat të ndahet Macedonisë. Mbi gjitha, mirë, ajo u bën, si u bën, ju dha.
Mun vjen shumë keq se unë këm qenë në Kroaci, 4 vjetë këm punu atje së bashku me Kroatët, edhe për NATO-n, edhe për BE-n. Ato kanë qenë në atë kohë shumë më mbas Maqedonisë, në të di, çështjet edhe për NATO, edhe për BE, shumë më mbrapa kanë qenë. Kroatët? Po, shumë më mbrapa, realisht, ato arritën u bëhen të dija, ne së bëhen askund, por shifni, Holanda është shteti i cili gjithmonë kërkon standarde. E pa para 3 ditve, 2 ditve, 3, edhe ndaj Shqipëris, ende kam bet se a do të bindet Holanda që të më bëhe problem tash për dhënjën e statusit kandidat Shqipëris. Holanda, Franca, Danimarka, këto janë shtete, edhe pjesërisht Austria, janë shtetet të cilat kërkojnë edhe përmbushjen e standardeve, jo vetëm në këtë rast me Maqedoninë, jo vetëm puna e emrit. Natyrisht, Maqedonia e ka edhe rezervën me një herë ati, nëse nuk kalon ajo mendimi i Greqisë, aty a Bullgaria për të mbështet Greqinë, respektivisht për ta pengu Maqedoninë. Maqedonia ende shumë larg integrimeve në këtë drejtim. Po jo, shifni, me u zgjidh çështja e emrit, këta qerat mande rregullohen. Si ju duket statusi dhe statusi politik i shqiptarëve sot Maqedoninë, paraprakisht në këtë drejtim përmendet diçka, domethënë statusi i shqiptarëve në përgjithësi dhe statusi sot i shqiptarëve në Maqedoni politik. Statusi juridik nuk është i mirë, edhe pse Maqedonët kanë vërejtjen ata, kanë vërejtjen marveshjen e Ohrit, por në preambullën, fatkecisht në preambullën e tanishme që e ka Kushtetuta e Maqedonisë, Shqiptarët janë të barazuar me grupet etnike. Nuk janë shtetë formus. Në asë një mënirë nuk janë shtetë formus, ajo dihet, po edhe nuk kanë qenë kur njëherë. Por këto janë çështje teorike që duhet zbërthehen, por më falni tash ne jemi në grupin me vlehët dhe me romët. Edhe vlehët edhe romët vlehët dhe romët janë grupe etnike, nuk janë pakica nacionale. Edhe ne jemi grupe etnike, jo pakica. Jo, jemi me një kosh, pra. Po, sikur të shkoj Maqedonia në zgjedhje të parakoshme parlamentare që e ka bërë zakon tani më, çfarë ju sugjeroni partive politike shqiptare dhe a mendoni se duhet të pranojnë fillimisht shqiptarët zgjedhje të parakoshme? Pyet Jusufi nga Valindolli. Po shifni, unë e thash më parë se nuk i pyesën. Nëse donë vëmëroja të bëhe zgjedhje të parakoshme, do të bëje. Ajo ka 56 deputet, i duhen edhe 6 deputet asaj, në 62, ti bëje dhe ajo i bën. Ato 6 deputetet, unë i lexoj gjithë këto çka thuhet në Maqedoni, si duket janë edhe të siguruar nëse eventualisht BDI-ja nuk pajtohet. Pra, kret më varet nga ajo nëse dëmë vëmëroja të bëhe zgjedhjet parakoshme ose nuk dëmë. Ndërsa sa u përke shqiptarve, kur shifen, kur i maru një analizoj si votat kanë shku, cilat kanë prodhu efekt, cilat nuk kanë prodhu e tjere tjere, tani një këtu realisht i kemi di subjekte politike të mëdhaja, të cilat e dominojnë hapsiren politike shqiptare, dhe dihet se ato a jënë di, nuk mund bëhen një, por kisha sugjeru që eventualisht edhe një subjekt qeter. Bëhen tri. Një subjekt garus, më falni, jo politik, mund bëhen di tre parti, fjalla bëhen, tash unë nuk të bashkohen dhe të bëhen një subjekt i tret, po. Edhe një i tret, eventualisht, do të kishte që jenë mirë, që jenë vetëm di, me që një, jo se jo së mund tjetë, realiteti është i tilë, edhe, por kisha dash që tjetë edhe një eventualisht e për, sepse në zgjedhjet e fundit, po të kishim edhe një subjekt, do të dilshin rezultatet pak më ndryshe, me gjithse, kuptohemi edhe një gjë, u pa, këtu të ne është pa, se numri i deputetve shqiptarë, me që nuk mund të kalojnë, jo nuk mund të kalojnë, po sënë me kalojnë realisht 30-ën,
edhe nuk është aq i rëndësishëm. Me rëndësi është qasja që do ketë ndaj politik bërjes dhe me partnerin e koalicionit që do bëjnë koalicion. Me rëndësi është ajo. Edhe me më parë... Me që do futen në qeveri, po. Se e kemi pa, sepse se fare pak ka do me thanje se a janë kaq deputet apo janë aq deputet. Me rëndësi është marrëveshja kur futesh, domethënë në si do merremi vesh çka do bëjmë, çka do punojmë. Unë do të kisha lutur që domethënë qeni më i shkurt për të përgjigjë të gjithëve, për arsye se po. Pasojnë lajmet e ne duhet domethënë të përmbyllim. Ku e shikoni Maqedoninë pas pak viteve? Konkretisht çdo të ndodh me këtë shtet në një të ardhme të afërt, pyet Saiti nga Gradeci. Po, shifa jo e ardhmja, ardhmja e afërt më varet kush sa e mendon ajo e afërt, e di? Por, sa e ka atë afërsin? Maqedonia ka telashe jashtëzakonisht të mëdhaja në zhvillimin ekonomik, kulturor, demografik mbi gjitha. Fatkeqësisht nuk u bë regjistrimi i popullsisë, ku unë e them shqiptarët kanë dështuar në vijën e kuqja aty. Ajo që ndodhi me regjistrimin e popullsisë, sipas meje, në mënyrë eklatante e ka pasqyruar pozicionin e shqiptarëve pa pozicionin inferior, ignorues etj. Të shqiptarëve, sepse është hek dorë prej vijës më të madhe të kuqe me vetë faktin që është pranua, jo u pranu, u bë që në vendbanimet e ashtu të them të përzira të ketë nga dy regjistrues. Në mënirë ligjore, në u bë me dije se nuk kemi besim të ju. Dhe këtë fatkeqësisht shqiptarët e gëlltitën. Mendoj se atëherë ishte momenti për të ngrit zëri, për të dhënë alarmi se çfarë shteti duam të ndërtojmë. Ardhmëria e Maqedonisë pa u marrë vesh thjesht, jo vetëm me Greqinë, brenda, për ndërtimin e shtetit, në këtë rast po them, me shqiptarët nuk ka ardhmëri dhe sido që të jetë, lëvizje të ndryshme ekonomike, po edhe demografike, tregojnë se në një të ardhme, të shqiprap themi, të largët, që është relative, pa. Që është relative është ajo, kjo popullat këtu do të mendoj se do të përballet me sfida shumë të mëdhaja, të cilat nuk do më t'i themi tani se deri ku mund të sjellë. Mua më vjen shumë keq, do të thënë, do të kërkoj ndjes televizionistëve pasi që nuk arritëm të përgjigjemi të gjitha pyetjeve, ne jemi ngushtë me kohën për arsye se pasojnë edicioni i lajmeve. Unë vetëm dua t'ju falënderoj që ishi, do të thënë, pjesë e emisionit, po, do të flasim për librin në një radhë tjetër, ne do të promovojmë, do me thënë, librin të cilin ju e keni shkruar, e që ka të bëj me Nexhat Agolin, një politikan i cili duhet rehabilituar thjeshtën, po për këtë libër dhe për librat tuaja do të flasim në një radhë tjetër, gjithsesi do të jeni pjesë e edicionit të lajmeve javën që vjen dhe do t'i kushtojmë një kohë bukur më të madhe pak librit, për arsye se sonde ne vërtet nuk kemi kohë që të flasim më shumë për botimet tuaja. Unë u premtoj që do të jeni pjesë e edicionit lajmeve i javën e ardhshme, kurse tani ju falënderoj që ishi pjesë e emisionit Zonë e Debatit. Ishte kënaqësi që ju kemi mysafir në këtë emision. Teleshikues të nderuar, kurse juve ju falënderoj që ndatë kohën të jeni bashkë me emisionin Zonë e Debatit të kësaj të premtje. Ju ftoj të ndiqni reprizën e këtij emisioni që është nesër me fillim në orën 16:00, kurse ne me emision të ri, pra dhe me mysafir të ri do të takohemi javën e ardhshme. Edhe një herë ju falënderit, natën e mirë.